para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Tashmë shumë prej jush e keni kuptuar se një koncert i madh po përgatitet nga Noizy. Reperi ka njoftuar se po organizon një koncert të cilin ai e ka quajtur më të madhe në Shqipëri e që do të mbahet në muajin gusht. Së fundmi ai ka publikuar pamjet e para se si do të duket vendi ku do të mbahet ky organizim. Ai tha se kapaciteti i njerëzve do të jetë i madh e po ashtu edhe i të ftuarve special shqiptar dhe ndërkombëtar. Ju premtoj që do të jetë koncerti më i madh hip-hop në Shqipëri. Si a keni idenë se çfarë përmasash do të ketë ky koncert? Si nga kapaciteti i njerëzve deri tek të ftuarit e mi special, shqiptar dhe ndërkombëtar. A jeni gati për në gusht? Shumë shpejt vjen dhe data e saktë për këtë koncert, ka shkruar reperi.